O shpirt, o yll. Pra janë të lezeshme këto fjallë. Po t'japin ty komplimenta, djem shqiptar, të shkruajnë, se për në rjetet sociale ke shumë djekës. Në thuaj që të shkruajnë, farë komplimenta t'japin? Je yll botës, je shumë e dashur, mund të martohemi. Edhe këso oferta ke pas, si ju ke përgjigjë? Disa herë nuk përgjigjë, se ka shumë, nuk mund të përgjigjë të të gjithë, përndaj disa herë e lësit. Si do të përgjigjet, mund të martohemi, jo faleminderit, po mirë, hajde. Le të martohemi, po mirë, ti e hapur që të, nëse jeta ty të takon me dikë, qoftë shqiptar, apo i ndo një nacionaliteti tjetër, dhe me dhe ti e hapur që jetës nuk i dihet, mund të kryosh një raport, një lidhje, një... Po, nuk jam mbyllur. Nuk jam mbyllur. Por ke një person shumë të rëndësishëm në jetën tënde, përpos babit, që falëm sigurisht, kam këtë fotografi. Kush është ky djali i bukur këtu, më trego pak? Ky është djali njëm Rizal, jemi si vëllaj dhe motra, ose shoket të ngusht. Ti e ke lindur ato kur ke qenë shumë eri, apo sa vjeç ke qenë? Isha 17. 17. Po. Dhe në fillim më duket babai nuk ishte shumë dakord për këtë vendim të ndinë, a? Në fakt, babin im ishte... Se unë kisha frikë nga babin shumë, përëndaj nuk isha në shtëpi, nuk erdhe në shtëpi për shumë kohë. Edhe pëstaj me në fund kur erdhe në shtëpi edhe e thash, babi këtë është... situatën, edhe unë isha në salë, edhe unë kjava shumë, se kisha shumë, me vinte shumë keksh, kisha shumë turp nga babin, edhe me në funda i me tha kështu, Adile, ti ke një, duhet të vendosesh tani, ti e shumë e re akoma, por, kure do të mbash fëmbin, edhe mos të abortosh, unë edhe mamin të ndonë dimoj, ti e ditur, mbaroj shkollën, edhe pastaj bashkë si një familje, do kudesojmë për këtë baby. Pra ti vendose që të mbash, tani më Rizalin, edhe duke e ditur që do të arrisësh e vetme, a? Po. Pa babajnë e ti? Unë isha me babajnë e ti për një vit osa, po unë e pa shumë shpejt që nuk shkojmë, nuk ishim jetë, nuk do të kishim një jetë e bukur bashkë, përndaj unë e ndava nga aji edhe e thash me mirë vetëm se sa të qaj kokën me një marrëdhënie ku nuk jam e lumtur. Dhe mirë ke bërë, ke ndjek ato që ty të bënd të ndihesh më rehat. Êshtë bërë 20 vjeç djali të nësha? Ka kryu ndo një simpati, ndo një njohje me ndo një vajzë? A, jo, o kam... Apo nuk të tregon ty për këto gjana? A i me tregon të gjithë, se jemi shumë afer. A i ka një vajzë në Filipinë, se ne kishëm jetuar atje për 5 vitë, edhe a i... Nuk i tuhe të thuaj, po ata nuk e kupton shqip. A i shumë e fiksuar që a i pëlqen të martohem me këtë gocë në Filipinë, po të shohem, janë shumë e re akoma. Ka qenë do njëherë në Shqipëri, Rizali? Jo, akoma. Duhet asë janë është në Shqipëri, të shohë edhe vajzat shqiptare, pak si dhjetë. A do doje që a i ta ketë një nusë shqiptare? A, po. E ke mendu? Unë, në fakt për mua, unë vetëm dua për Rizalin atë që është a i pëlqen me shumë në jetë. Kur është shqiptare ose filipinez, vetëm që a i e ndjek zemrën e ti. Zemrën e ti, okej. Ti do të vazhdosh të jetësh në të rishë edhe më gjatë, do t'i shpeshtosh vizita tua në Shqipëri e në Kosovë, a ke ndo një plan që të zhvillosh diçka këtu? Je psikologe me, ke studuar për psikologji? Po, psikologji edhe shkenca politike. Edhe shkenca politike. Ke mendu të bësh diçka edhe që ndoshta këto profesionet tua të mund t'i ushtrosh në Shqipëri? Ndoshta, më pëlqen shumë këtu edhe kur ika në gusht edhe isha në Australi për vetëm 4 javë, sepse isha në Filipin për 3 javë, do me thënë vetëm isha larguar nga Shqipëri për 7 javë, po brënda të 7 javë me më ngonë të Shqipëri shumë edhe stilën e jetës këtu edhe njerës kë kisha takuar edhe kisha filluar miksor, friendships. Edhe kur kam mundësi të
provoj të jetoj këtu 6 muaj, 1 vit, të shohim. Mirë, e keni së mbarë, po më duket, po çka nuk po të pëlqen në Shqipëri? Duhanin. Okay. Shumë thjesht. Nuk më pëlqen që kur je brenda një lokal ose diku ku ka ushimet, njerëz akoma pinë duhan. Shumë se në Australi ka vitra, vitra, vitra që nuk ndalohen të pi duhan brenda, jashtë. Vetëm në zonat saktuara. Vetëm në zonat saktuara, po. Edhe këtë më pëlqen shumë në Australi. Nuk më pëlqen që duhanet janë plot këtu në Shqipëri. Edhe trafiku nuk është great. Edhe çfarë tjetër, mbeturinat më duket kemi një problem akoma me sistemin e mbeturinat, edhe mendimin e njerëz akoma e hidhen mbeturinat like